Lideri opozitës Ali Berisha denoncoi presionin që po i bëhet gjykatës kushtetuese për t'i cilësuar të pavleshme përgjimet e SkyEdge, në të cilat dalin në pa lidhjet e botës së krimit me zyrtarët e lartë të Mazhorancës Socialiste. Në konferencën për media, Berisha akuzoi kryeministin Rama se nëpërmjet padisë së plumbgjokës po tenton të zhvlerësoj përgjimet, të cilat kanë zbërthyer vrasjet, trafiqet dhe krimet elektorale në vend. Por plumbgjoka po përdoret vetëm si prestonoje, pra pa presionit të jashtëzakonshëm mbi gjykatën kushtetuese për të zhvlerësuar si dokumenta të vlefshëm ligjor, 1 milion faqe, biseda dhe mesazhe midis kriminalëve të cilët në të cilat zbërthehen 98% e vrasjeve, se mbi gjykatësit kushtetues presione nga më të paimagjinueshmet po ushtrohen nga narkoshteti me në krye Edi Ramën. Në një kohë që kjo çështje ka kaluar për të shqyrtuar në seancë, Berisha bëri me dije se po tentohet çekulibrimi i kuorumit në gjykatën kushtetuese. Me gjyqtarët brenda gjykatës kushtetuese po ndodhin të gjitha format e presionit antikushtetuese të presionit ndaj tyre dhe gjithçka synohet të delegjitimojmë dokumentat zyrtare legjitime që vendet partnere kanë dorëzuar. Duan pra të çekuilibrojnë kuorumin e gjykatës para një vendimi jashtëzakonisht transishëm. Vendimin e gjykatës së Strasburgut, e cila konfirmon lishmërinë e përgjimeve nga ky aplikacion, Berisha e cilësoi historik. Me vendimin e gjykatës Europiane të drejtave të njeriut, e cila dje në një verdikt historik, do ta quaja, në raport me betejën me krimin, i shpalli prova të vlefshme të gjithë gjetjet në serverat e telefonave të koduar SkyECC. E dashura me Gonigali deklaroi se Edi Rama fliste me Gonigali, fliste me SkyECC me Edi Ramën. Sali Berisha akuzoi drejtuesin e SPAK Altin Dumanin për presionet që bën ndaj çdo kujt që nxjerr këto përgjime. Copza nga këto të vërteta kanë rrjedhur dhe ato janë të lëmeritshme. Ato tregojnë se Edi Rama është i lidhur edhe në krimet shëmtuara me bandat, cili do që lexoj statusin e gazetarit guximtar Elton Qyno, kuptoj sepse banditi Altin Dumani urdhëroi rrëmbimin e tij në mes të rrugës. Berisha deklaroi se kërkesën për ngritjen e komisionit të së vërtetës, Partia Demokratike do e paraqes në Bruksel dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës.